kam përshtypjen është pagesa më mirë që ti u ke bërë atyre. Unë edhe pagesën që e marr atje, që po ta them tani këtu, edhe pagesën që e marr sa marr në Korea atje, se nuk mos flasim, se nuk është edhe shumë më shumë e madhe. Po sa do pak, ma sa marr unë, pothuajse gjitha ja nisi babit. Sepse babi ka bërë gjozja. Bravo, çao, bravo, çao, bravo. Edhe me mëqen se Ralla fisa më randi. Po tani. Tani nuk marrim edhe shumë siç mendon njerëzit, po. Pse të pyet, sepse. Po mirë jam. Po mbaron nafta. Ai a ke lek me vetë? Fut online, pa problem, fut online. Sa për naftë kemi. Tani ti je ke shqiptar i Shkupit. Po. Apo jo. Pse zgjodhe që të luash për kombëtaren ton kur mund të luaje për kombëtaren e Maqedonisë? Pse zgjodhe ti është heroj? Ja, po ta them pse. Po. Kur kam qenë në 17 vjeç, 18 vjeç kemi qenë në Antalya, në përgatitje me klubin. Okay. Edhe unë kam qenë pjesë e Maqedonisë. Po. Edhe po më bëjnë nga federata telefon që jem planet tona që të vish në kishin. Nga federata Maqedonisë, po. No, nga federata shqiptare. Okay. Edhe që ato ishin si turnament këtu në Antalya, kombëtarët e vogla dhe do të dojmë të shikonin ti. Okay. Nga afër, sepse na pëlqen se lutan, më kanë pa atje edhe vllai direkt. Po vi vllai, vetëm nisi ata, erdha. Okej. Erdha edhe. Nuk e mendoj as një sekond se kam mendu tjerë vllai. Vetëm i kam thon po edhe e marrë familjes tan babë thash po të realizohet thash edhe ëndra që një ditë. Ti je pjesë e kombëtarës.